Hello, Mr. Zanovich. Ah, Mr. Health and Safety Inspector, you're back. Glad to see you. A lot has changed since you were here last. I'm pleased to hear it. You want to show me what you've been doing? Yes, of course. Well, të zbatosh rekomandime të shëndetit dhe të sigurisë si dhe krijimi një ambienti pune të pastër dhe parezike është një fillim I mbar. Por kjo nuk mbaron aty. Shëndeti dhe siguria është një proces I vazhdueshëm. I now comply with your health and safety in my business. Prit një minutë Jan. Çfarë ke bërë ti është mirë, por ky nuk është fundi. Shëndeti dhe siguria është diçka mbi të cilën duhet të punosh vazhdimisht. Çfarë do thuash me këtë që nuk është fundi? Unë bëj atë që ju kërkoni dhe tani më thoni se ka më shumë? A ju ofroni ju kualifikim punojësve të personelit tuaj? Po, lei nuk ka nevojë për kualifikim, ai vetëm lan makina. Për shembull, le të shikojmë pak transportin me dorë të pajisjeve në vendin e punës. Ju të dy mbani pajisje dhe vegla në sheshin e lavazhit dhe njëri nga ju mund të lëndohet me lehtësi, në qoftë se ju nuk e dini mënyrën e duhur për t'u marrë me peshat rënda. Trajnimi I duhur është një kërkesë e legjislacionit të shëndetit dhe të sigurisë. Një tjetër kërkesë e praktikës së shëndetit dhe sigurisë së mirë është nevoja për të ndërmarrë vlerësimet e rrezikut rregullisht për të identifikuar dhe për të eliminuar rreziqet e reja. Nëse ju punësoni më shumë se 5 persona, atëherë është një kërkesë që ju të merrni vlerësimet zyrtare të rrezikut dhe t'i mbani ato shënim. Vlerësimi I rrezikut, çfarë është kjo? Një vlerësim I rrezikut është një mënyrë e thjeshtë për të identifikuar rreziqet si dhe marrjen e masave për të shmangur lëndimet dhe ka 5 hapa themelore që duhen zbatuar. Së pari, identifiko rrezikun. Së dyti, vendos se kush mund të dëmtohet dhe si. Së treti, vlerëso rrezikun dhe merr masat parandaluese. Së katërti, mbaj shënim dhe zbatoj ato. Dhe së pesti, rishiko vlerësimin tuaj dhe bëj shtesa nëse është e nevojshme. Në të vërtet, kjo është e logjikshme, por mbajtja e shënimeve ju ndihmon për të siguruar që ato kryhen dhe ju jep juve një listë kontrolli për të siguruar që përmirësimet e shëndetit dhe të sigurisë tuaj janë në zbatim. Dhe mos harroni gjë, shëndeti dhe siguria japim kuptim të mirë biznesit.